komunitetet nga lista serbe. Pas të gjitha bisedimeve Kosovë-Serbi, shteti i Kosovës është humbës i këtij procesi, vlerësoi shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes Glau Konjufca. Shumë e rëndësishme se konsenzusi në të vërtetë është përmbajtja e procesit. Dhe më thonë, çfarë përmbajtje ka procesi? Sepse nëse nuk pajtohemi me përmbajtjen e procesit, nuk ka qysh me pas konsenzus. Dhe më thonë, duhet të pajtohemi me kvalitetin e asaj që pëndodhë. Duhet të ashqyrtojmë me saktësi edhe të kemi një koncept të përbashkët dhe rreth asaj se qka është duke ndodhë. Deputeti PSD-s Duga Gjingorani, duke folur për paralajmërimin e fazës së re të dialogut, tha se për paljen kosovare, faza finale nën kupton njohjen e Kosovës nga Serbia. Marrëveshja finale e cila mendohet që duhet të formohet, të hartohet gjatë procesit negociator, mund të vlen vetëm nëse Kosova njëhet si shtet i pavarur dhe sovran brenda kufive të vetë, dhe me ato i qel ullë funksionimit të saj normal në skenë ndërkombëtare. Nuk ka marrëveshje, po njohje. Për shefin e grupit parlamentar të AK-s, Ahmeti Sufi, baza mbi të cilën duhet të vazhdohet dialogun me Serbinë, është rezolute e aprovuar ditë më parë në kuvendin e Kosovës. Për të marrë vendime, do të normalisht që institucionet, për edhe opozita, shoqëria civile, madje edhe qytetarët kanë një interesim më të theksuar në këtë kohë, sepse duhet më në fund të miremi vesh që të përfundoj një proces i cili është stërzgjat e që në disa raste në vend se të normalizohen marrëdhëniet mes Kosovës e Serbisë përkundrazi janë ndërlikuar edhe më shumë. Shefi i grupit parlamentar i Nisme Socialdemokrate, Bilal Sherifi, duke komentuar deklaratet e Federica Mogherinit, tha se përfaqësuesja e BE-s ka konsideruar se projekti i Serbisë për ndarjen e Kosovës tashmë ka marrë rrugë. Nuk i pëlqen dizajnimi i delegacionit tash nga kuvendi i Kosovës, sepse ajo ka konsideruar që projekti i Serbisë për ndarjen e Kosovës ka marrë rrugë dhe kjo mund të ndalet nga askush dhe tër kjo ndërhyre tani nga kuvendi për mes mërimit të një delegacioni, për mes miratimit të rezolutës dhe për mes ligjet i cilët të jetë shumë shpejt në duart e deputetve të kuvendit Kosovës për të miratuar, do të Kosova për atë parë si shta dhe kolegu Duga Gjingorani do të termi një ofertë që të regon se qka dënë, qka mundë, qka ofëronë. Në këtë truez me temë qëfar paralajmëron faza e re e dialogut në Kosovë, organizuan nga Instituti Demokratik i Kosovës, qytetarët kërkuan me shumë informacione lidhur me përbërjen dhe funksionimin e ekipit negociator, posa që rështë për rolin e presidentit të Kosovës. Deputetët thanë se platforma për dialogun do të bëhet në konsultim me ekspert vendës dhe ndërkombëtar, si dhe me qytetarë.